mujahid, i cili kur e dëgjojmë ne, na kujtohen 2-3 vete. Na kujtohet Ibn Abbas, Ikrime, dhe na kujtohen librat e tefsirit. Për shkak se ky njeri, si që ka thënë Ibn Ujejna, është një prej shtyllave të lëmisët tefsirit. Madje si që dashojmë, Ibn Ujejna ka porosit që tefsirit meret prej 4 personave, një prej tyre është mujahid. Si e ka emrin? Kjo është shejhu i mufessirinve dhe muhaddithinve. Do me thonë dietari ose imami dhe udhëheci dhe prisi i dietarëve të tefsirit dhe prisi i dietarëve të hadithit. Mujahid ibn Jabal, Ebul Hajjaj el-Mekki, rahimahullahu ta'ala, el-Eswedu, i cili ka qenë qëfar? Zezak. I cili ka qenë Zezak. Andaj plot prej Arabve, kure shikonin mujahidin, mendonin se kjo është hamal ose pastrus. Thot në zënsi i ti, el-Amesh. Dhe gjoni qëfar thot? Thot, mujahid, kure shi je, i ngjan të një hamali. Ju mund ta hamali të ne sot duke se është hamal, si njeri i lodhu dhe i raskapitur i cili është lodh prej punës fizike. Thot, kure shi je mujahid, i mujahid, të duke të si me qenë një hamal, po kur fliste prej gojës së ti dibnin margaritar. Sa të radhjën të njërës, pesë pare si apish, ama kur të fole, e kuptojsh se fjallët e tia kam pesh. Thot, kur fliste prej gojës së ti dilnin margaritar. Ky djetar ka transmitu prej sahabëve të ndryshëm të dërguarit Allahut alaihi salatu wasalam. Dhe ka, do me thonë, ka transmitu shumë prej Abdullah ibn Abbasit radiallahu ta'ala anhuma, për të cilin thot, e kam lexuar Kur'anin për para ibn Abbasit 3 herë, dhe për çdo fjallë, kuptoni çdo fjalë elhamdulillahi rabbil alamin, e ka pyet për elhamdulillah rabbil alamin, për secilën fjalë si ka zbrit, për ka ka zbrit dhe çfarë kuptimi ka. 3 herë thotë kam bakë të gjithë Kur'anin e ka paraqit për para një prej shokëve më ditur pejgamberit Allahu sallallahu alaihi wasallam rreth librit Allahut xhallahu ala. Edhe kët kur e kuptojmë ne se si ka mundësi një njeri që gjithë Kur'anin 3 herë ta paraqet për para dikujt, nuk është e çuditshme për njëri si mujahid, i cili ka mendu se në jetën e ati nuk ka dikush i cili është më i ditur rreth Kur'anit se sa i vetë. Sepse në atë kohë sahabet të cilët kanë qenë si Ibn Mesudi, Ibn Abbasi, Aliu dhe tjerët që kanë qenë referencë të tefsirit pa të ndrujë jetë. Andaj thoshte se nuk ka, ose gati se nuk ka dikush që është më i ditur rreth librit Allahu xhallahu ala se sa unë. A dhe njërës të kure shihni, Zezak, me tesha jotë të mira, jotë të bukura, mirë po kur fliste, fliste me margaritar. A dhe i thotë mujahid, isha i ri, dhe shkova ta shoqëroj Abdullah ibn Omerin dhe të bëhëm shërbetori ti. Dhe me thonë kure marim, pse kjo njeri ishte aqë modest, dhe prej kujtë e kishë mësu këtë modesti. Dhe shkova ta Abdullah ibn Omerin, që të mësoj prej ti dhe të bëhëm shërbetori ti. Abdullah ibn Omeri, shoku pejgamberit Allahut alaihi salatu wasalam, nëse ai nuk meriton shërbehet, kush do të shërbehet? Sahabet, nana dhe baba dhe dietar ton duhet shërbehen. Tjerët kush do të shërbehet? Andaj thot, shkova te ibn Omeri me shpresë se do ta shërbej. Mirë, po sa herë që dinë në luftim, ai më shërben te mua dhe jonat. Ibn Omeri ishte shërbetor jonë. Andaj nuk e lejon te ibn Omeri që ky të shërbet, se ishte i ri. Po ai insistonte që ai ta shërbente mujahidin rahimahullahu ta'ala. Gjë e cila kishte lënë gjurmë në zemrën e këtij dietari. Andaj kur e vizitonte el-Amesh, i thoshte un kam çift vit të ti, jo ti të vishte un. Se kështu vonin të parët tonë me ne. Kështu na respektonin të parët tonë, ata të cilët i shihnin se kanë seriozitet në kërkim të diturisë. Kështu i respektonin nxënësit e tyre. Mirë po ky respekt i mësuesit për nxënësin nuk ka ardhur vetëm se pas një respekti të papastë të nxënësit për mësuesin vetë. Kur e këm pasë se si këto nxënës madhërojnë punën e këtyre dietarëve, se si këto nxënës respektojnë kohën, respektojnë dëshirat, qejfet e këtyre dietarëve. Andaj nuk kanë lëviz vetëm se me dëshirën e mësuesve të tyre. Thotë Ibn Xhurejxhi, për të cilin mendoj se gjithë keni dëgjuar, thotë për mua është më e dashur që me një hadith të theme kam dëgjuar mujahid duke thënë kështu dhe kështu, është më e dashur kjo, thot, për mu, se sa dynjaja dhe çka kanë të. Thot e Dhehebi,
edhe pse Ibn Gjurejgji nuk transmeton dy apo tre fjalë për ti. Do me thonë, ai ka pat dëshirë të madhe që ta dëgjon të mujahidin duke transmetu, mirë po Allahu zja ka mundësu, ja ka mundësu dy tre fjalë që transmeton për ti. Dhe nuk e ka taku ma. Dhe kjo për mua është me dashur se sa dynjaja dhe qka kanë të, se ata kanë jetu që transmetojnë prej djetarëve më dëbesushëm. Se thënje e tyre të cilën e transmetojnë, nuk është thënje e tyre djetarëve, po është diçka cilën e kanë bartë ata prej shokëve të pejgamberit Allahut s.a.s. e ata prej pejgamberit Allahut alaihi as-salatu wasalam. Ndroi jetë Mujahid rahimahullahu ta'ala në vitin 101, 102, 103 ose 104. Dhe këto janë mendimet e njohura të djetarëve rreth kohës së kur ka ndruar jetë ky djetarë.